Një ngjarje tjetër e rëndë ka ndodhur përpara dy ditësh ku një shqiptar bloger edhe këngëtar është vrarë në Maqedoninë e Veriut pas një përleshje dhe përplasje fizike ku kanë mbetur të plagosur dhe dy persona të tjerë. Bëhet fjalë për një ngjarje të rëndë fakt e cila në cilën ka mbetur i vrarë edhe reperi i njohur shqiptar Amar Ismani. Ngjarja është pasqyruar gjithsesi të ditën e djeshme edhe në media shqiptare, ndërkohë kanë mbetur të plagosur dy persona të tjerë të cilët sipas informacioneve janë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ka ndodhur në vendin e quajtur si Rruga e Plastikave. Këngëtari 29 vjeçar është vrarë pas një përleshje masive me armë zjarri. Rreth orës 23:40 së dielës në polici është raportuar se ka pasur të shtëna me armë zjarri, ku ka rezultuar më pas se personi në fjalë ka mbetur i vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur. Mbetet për të diskutuar me kolegun ton Furkan Saliu, gazetar. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. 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 Dhe Bashkim Selmani, eksperti sigurisë të dy nga Maqedonia e Veriut. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes. Furkan, ndalemi pak tek detajet e ngjarjes, edhe më pas tek Selmani. Cilat janë detajet e kësaj ngjarje? Po fillimisht dua të them se nuk është praktik ose të themi nuk është për dëshmërinë e Maqedoninë e Veriut që të ndodhin kështu vrasje, po disi kohën e fundit janë shpeshtuar. Zyrtarisht ende nuk ka arsye sepse ka ndodhur sulmi me armë zjarri ndaj Amarit, por nga ato kontakte që i kemi me miqtë e tij, për shkak se nuk është që Shkupi është shumë qytet i madh, informacionet e para flasin se ai nuk ka qenë cak i sulmit, po vetëm se ka qenë në vendin e gabuar, në kohën e gabuar. Ai praktikisht jeton disa metra larg vendit ku është vrarë. Tash nuk mund të flasim sakt se kush ka qenë caku i këtij sulmi, po mund të ketë lidhje me vrasjet që po ndodhin tani me muaj mes dy grupeve rivale kriminale këtu në Maqedoninë e Veriut, që vrasjet që nisën me vrasjen e Orhan Bajramit dhe më pas pasuan edhe me disa vrasje tjera. Megjithatë, do duhet të presim detajet rreth kësaj ngjarje. Rruga e Plastikave, siç e përmendët ju, ka shumë biznese dhe në të gjitha anët ka kamera të sigurisë, mirë po ka kamera të sigurisë edhe të vendosura nga vetë qyteti i Shkupit dhe besoj që ditëve në vazhdim do të qartësohet pak a shumë situata. Megjithatë, tani për tani jemi me një mjegull, ashtu të themi, rreth kësaj ngjarje dhe pikërisht është ajo që po e frikson më shumë komunitetin shqiptar këtu në Shkup, për shkak se po ndodhin disa vrasje dhe autorët po mbesin të pazbuluar dhe po mbet një paqartësi e madhe rreth këtyre ngjarjeve dhe po fajsohen dy grupet rivale pa dalë detajet në sipërfaqe dhe institucionet nuk po e bëjnë punën e vetë për të informuar opinionin. Mund të them se rreth kësaj teme dje është folur në për xhamia, është folur në për forume të ndryshme dhe pikërisht kjo frikë tentohet që të eliminohet nga persona që kanë peshë në këtë komunitet, për shkak se sikur po ndodh, po e humbim një jetë të re dhe ashtu nuk po reagon asgjë, askush. Nuk është praktik, askush nuk reagon, nuk është praktik në Maqedoninë e Veriut që të ndodhin dhe kështu vrasje. Mirë po, dy vitet e fundit janë shpeshtuar. Sotë Selmani, po thoshën e fakt dhe kolegu ynë se bëhet fjalë për dy grupe rivale kriminale, të cilat një farë mënyre kanë prishur edhe rendin në Maqedoninë e Veriut për gjatë këtyre dy viteve, duke qenë se për disa ngjarje të tjera nuk ka pasur një fajtor. Se kush, po kush është në krye të këtyre situatave? Si është, se keni parë ju të situatë të fundit? Nëse merret për bazë e kundërta e sigurisë, është pas sigurisë. Mi po kjo i mon arrim të mbrohet dhe të sigurohet çështja e lirisë, lëvizjes individëve. Është fakt se kohëve të fundit, Maqedonia jo vetëm që është e kërcënuar në aspektin e sigurisë, por me që dhe përmendi se në dy janë grupet rivale dhe kam pasur rastet tila që janë nxitës, por ne akoma më shumë dishojmë se këto janë mund të jenë motivuara edhe në aspektin shtetëror, për arsye se nuk ka krim pa gjurë dhe gjurëmët flasin në kohën dhe momentin e duhur. Aty ku vonohen zbardhjet e krimeve dhe të kriminalitetit,
kemi dilema se janë të nxituara ose të mirë menaxhuara nga ana institucionale. Cilat janë ato grupe kriminale, për t'i përmendur se për të thënë vërtetën në Shqipëri ndonjëherë edhe ngjarjet janë pasqyruara apo jo? Cilat janë këto, si njihen këto në media ose në polici? Tani çdo ditë ne po të komunikojmë me media të shohim krimi, kriminalizuar, korrupsioni dhe kjo është shtylla bazë e shoqërisë demokratike. Mua më shqetëson fakti nuk është vetëm Maqedonia, por Kosova dhe Shqipëria, dhe cila është etiologjia e problemit, pse po ndodhin aktualisht në psira shqiptare dhe si kur duket që kanë koordinata të caktuara që në këtë mes shpesher paraqitet përfitimi, por kam dilema se është krimi organizuar ndërkombëtar dhe shpesher shpërthen tek shqiptarët, rësirë se ai komunikimit jo gjithmonë proceset ose komunikimin e përditshëm mund t'i zgjedhin edhe elementet edhe gjakmëzatsis. A fusin këto banda edhe artist të njohur apo figura publike? A i bëjnë ato pjesë këto figura publike dhe cili është interesi të tyre? Po cila kategori është me pasur aktualisht të përshirët qytare? Pikërisht janë këntarët, janë cilët janë dilemë, unë jam pedagog, po akoma nuk e kam një makinë për të vëzitur. Nësa po të shifni këta artist cilët të menagjojnë dhe themi tërat esencën komtare që është edhe një rrugë e gabuar në përgjithsi, unë doja të dalë të etiologjia e problemit të pse paraqiten vrasjet. Pa. Faktori parë ka të bëje me mënyrën e komunikimit. Ju e shihni edhe kjo ngjarje që ka ndodhur në Shkup. Fillimisht ka ndodhur në aspektin e prishjes komunikimit, pasandaj me zënë ka dhune dhe përfundon me vrasje. Unë e kuptova faktin që ju thatë janë më të pasurit, por në çfarë aspekti? Janë më të pasurit për çfarë? Janë më të pasurit se bëjnë art? Apo janë më të pasurit sepse përdoren nga banda për të pastruar para? Aktualisht, Ballkani është i zhytur mbi 62% në krimin e organizuar dhe kriminalitetin ndërkombëtar, që në hapësirat shqiptare e shohim vetëm pasojat, ndërsa mjetet materiali i marrin të tjerët. Por është problemi se kërish krimi organizuar prek çdo segment. Pa aktualisht në zënkë më të madhe, unë sa e shoh janë pikërish këngëtarët, flasë e stradat në përgjithsi, sepse po të ishin ato reklamat që bëjnë ata vetë, janë para maramense. Nuk flasë për këtë rast, kërkuj fali, po bëhet fjallë për qështjet e... Po një artist mund të justifikoj këtë gjithë duke thënë që unë jam këngëtare, i mund të marri para për koncerte, për numërin e koncerteve që ka. Ku futen bandat këtu? Bandat statistikore e flasin të kundër, thënë, qofë për vrasje, qofë për nga tresat, qofë për zankat që kanë me zvete, ata ureqe që përcjellin media, mënirat e tjera, po të shifni përmbatje në këngve ose elementeve tjera dhe qimni që asë gjë nuk kanë artistike e këshumerat, nuk duhet ndërhi pa i studiuar të rethana, mirë po kam shumë bindje që këmi organizuar. Duhet ta kuptoj, Selmani, ideja është ata përdoren nga krimi apo janë artistët që përdorin bandat? Pra si përdoren, në cilat skema futen? Pa ja, kemi këtu, duhet them që krimi organizuar, ndërkombëtar, përmenda se kishë përdorë vendet balkanike, pikërisht, gjudeshivje dhe Kosovë, sa ka nëzitje dhe rritje së vrasjeve, numrit vrasjeve, Shqipëria ashtu, Maqedonia ka qenë një nga vjetë stave. Po si intereson një këngëtari, Selmani, dhe me thënë, unë duhet të kuptoj, pse i duhet një këngëtari të futet një bandë? Dakor, po nuk u futi aj në bandë, banda i futet ti. Këtoni si janë ndjekësit ata që përsjelin që shti zhvillohen të mirat materiale të tira. Vesh një minutë se mos të keqë kuptohen. Etiologjia e paraqitje së kriminalitetit. Jam i bindur se në Balkan jenë me krimet organizuar e ndërkomtare që fatkecisht gjejnë elementet e tila në Balkan. Pra, flasë për Shqipëri, Maqedoni dhe Kosovë dhe sigur këto ka një qendër, sepse mënyra e vrasjeve, mënyra e shqetësimeve që po paraqitet dhe qytetarë, metoda dhe metodologjia është e njëjtë. Pse nuk vritet një i varfër? Ku është problemi? Ka dhe vrasje të tilla. Mirë po, duhet them që krimi organizuar ndërkombëtar i prek gjitha këto segmentet në gjitha nivellet.
Po, por aktualisht më krimi organizuar prek dhe politikën, krimi organizuar prek dhe policinë. Por unë duat kuptoj përse këta artist po bëhen pjesë të kaj shumë gjarjeve. Pra, për cilën arsye, për çfarë duhet një artisti i cili bën para mjaftueshëm që të merret me bandat? Jo se merret, po bandat merren me të. Pikërisht se shpëlarja parave ose formave të tjera është nxitje dhe ngritje këtyre segmenteve. Ne kemi në gjitha institucionet elementet prekura në të tila. Ju shihni edhe në aspektin fetar. Shqiptarët aktualisht kanë kriminalitetin më të lartë në aspektin fetar. Institucionet fetare janë ata që në mesin e tyre ka, nuk ndajun e artistët apo të tjere. Në qëfar aspekti e lini ju fen me krimin? Po fen me krimin sepse do të qini kufizimi të drejtave të njeriu të qoftë mënyra e kështëpërdërimeve, dhënje parave, kështu me radhë, që shpeshherë paraqiten si indikacione në hapësirën shqiptare. Çdo lloj kriminalitetit që ndodh i organizuar në nivellet ndërkombëtare, realizohet në hapësirën shqiptare. Por Selmani, po na fol drejt për drejt, na fol drejt për drejt këtu që ta kuptojmë, se nuk mund t'i bijem rreth e rrotull. Tani, dua ta kuptoj, ju thoni, mbas fes, krimi është në përqindje më të lartë, nëse e digjova sakt, sepse pati dhe pak probleme me internetit. Pse po e lidhni ju fen me krimin, në çfarë aspekti, që përdoret dhe feja nga bota e krimit në njëherë? Po, pra, pikërisht në gjoni, unë e kam shumë studime... Po, si përdoret? Si e përdorin ata fen? Një minut, shpërlarja e parave, një shumë e lartë, që po rregullohet në Ballkanin Perëndimor, edhe në aspektin politik, financiar e kështu me radhë. Kjo nuk kupton që ka një qendër e cila prek dhe viktimizon individ të caktuar dhe institucione, sepse nëpërmjet institucioneve bëhet shpëlarja parave në mënyrë ose forma të ndryshme. Në këtë rast, edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin politik, edhe në aspektin gjitha këto lloje veprimeve ka një qendër bazë e cila ne nuk e hetojmë sepse këtë vërtetësi duhet ta sjellin institucionet. Po çfarë pra qendra, çfarë qendre ka? Ishte gjithë të lidhur pak a shumë, një lloj cikli të mbyllur. Jo, më jot jap një sjarin tjetër. E gjitha e keqe shqiptarëve vinë nga Bielorusia në aspektin fetar, në aspektin kombëtar, në aspektin nacional e kështu me radhë. Ka disa pista që janë të rezikuara siguria e shqiptarëve në Ballkan, por fatkeqësisht ajo ndihmohet nga shqiptarët vetë, për arsye se institucionet tona nuk japin sqarime. Si ndikohet nga Bielorusia? Në çfarë aspekti? Pra, bota e krimit e ka ndikimin nga Bielorusia? Bielorusia është qendra e bazë antishqiptare, e cila rikoordinon gjitha format e mënyrës së dëmtimit të shqiptarëve. Sidomos në aspektin fetar. Është një mision, thoni ju? Jo, ja po, vetëm mene i dhe studiona elementin e mbulesave. Unë kam të dhana të sigurta që vetëm në Mitrovicë, për shemu, në zanës apo student, një mbules të marrin për një lëvit për që një euro. Ose rasteve të ndryshme të në dilema... Për qëfar të lutëm dhe njerë se pati shkëputje, e marim? Ndëjoni, që është jetë të drejtave të njëriu, që do mos... Jo, ma përsëri të lutëm dhe njerë shtu se pati një shkëputje. E marim, pra një pjesë e madhe e marim, Shamin thua për... Kështë përdoret Shamija në aspekti material të të fëmije, të të rritur, të qëmerat. Kemi individet saktuara që ju i njini që opinion, ne nuk duhet kur ka pas të mbëlluar Shqipëri, ju shimni nga cilat janë pikërisht shkaqet financiare ato që nxitin. Prandaj është çështje shumë problematike. Pra e bëjmë për arsye financiare, thoni ju. Po 90% ta garantoj. 90% thoni ju e bën dhe këtë ndikim dhe ky ndikim thoni ju vjen nga Bielorusia. E ka bazën nga Bielorusia. Bielorusia, por ka dhe vendet të ndryshme, arabe që fetë ortodokse, muslimane nxitohen, ose këshu me radhë ka shumë përzirje të këtire segmenteve, e para në aspektin e krimeve fetare që unë ashtu i quaj, se të buloni njërës pa të qytën e tirë,
fëmijët në rrugës dita ditës që po ndodhin aktualisht, kjo është një segment, është segmenti politik. Që dyshimi në aspektin politik, sa ka njerëz që janë pek të krimeve të plajnë para, kemi krimet financiare, dhe gjitha këto mua më vjen keq që risa nuk zbardhen të vrasje, që risa nuk zbardhen të vrasje. E tha dhe Furkani pak më për para, zoti Selmani, në fakt Furkan kemi hyrë një disa ujra. Njërja drejtësis tani, drejtësia po që se ka permision për ta bërë, do ta bëj. Lere, ne kemi për detyrë të themi qarë nuk shkon. Vesh një mjone të përbili si definicion. Po, mbyllen një. Nuk ka krim. Kush që fshehën gjurëmët, janë shteti dhe institucioni që fshehën gjurëmët. Dhe këtë shqiptarët të probleme kanë. Edhe Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe dhe Maqedoni. Bëhet lajmi bombastik se ndodhi një vrasje. Ju lutem, a kemi shqiptimin e masës dënimeve këto persona sa u dënuan dhe sa kemi heqiliri? Këtë tha dhe Furkani pak më përpara, se në fakt janë disa ngjarje të paqarta. Furkan, të rikthejmë edhe në vëmendje sa i përket situatës së krimit, se zoti Selmani na futën disa ujëra sa i përket edhe fest, por edhe pjesës së kriminalit, pse është kriminalizuar shoqëria. Për të ndalur pak, ndoshta për të kthyer përgjigje zotit Selman, pse nuk po hetohen? Pra, vetë policia thotë që nuk ka më shumë informacion, hetimet po mbahen sekrete, apo ku kanë ngecur, të paktën ajo që thuhet publikisht edhe në media nga ana e policisë apo prokurorisë? No, para se të përgjigjem në këtë pyetje, ta çarsoj një pjesë për Amarin, për shkak se e njoh edhe personalisht. Ai ka bë muzikën për qef. Nuk e në repertoarin e tij nuk ka pas as kështu tekste të tipit disave që bëjnë këta repera, apo thjesht vetëm për qef dhe nuk ka pas as një lidhje me grupe kriminale. Ka qenë një djalë i urtë dhe shumë i kulturuar që rrihet prej një familje super normale shqiptare këtu në Shkup. Mirë, po ndoshta ose mëkati më i madh i tij ka qenë se ndoshta aty ka qenë afër disa personave që ndoshta kanë qenë caki sulmit. Sa i përket mos qarsimit të situatave të vrasjeve që përndodhin në kohësë e fundit në maqinën e veriut, është shumë e thjesht. Mes rivalitetit këtyre dy grupëve kriminale po arsjetohet edhe çdo vrasje tjetër. Kushdo që vritet në Maqedoninë e Veriut, përgjësia ndahet mes këtyre dy grupeve dhe aty përfundon i gjithë debati. Si duket edhe shtetit po i konvenon që të vetë pastrohen këta grupe, po në këtë pastrim të themi ashtu, po ndodhë që po humbin jetën edhe njerës të pafajshëm. Pra, ka ndodhur disa vrasje që i gjithë opinioni fletë se ka ndodhë për shkak rivalitetit mes dy grupeve, ne nuk kemi as të akuzuar, as të dënuar për këtë raste. Bukfalisht, çdo ngjarje më e rëndë që ndodhë në Maqedoninë e Veriut, mund të them 6 muaj, 1 vjet, 2 vjet e fundit, arsyetohet mes rivalitetit këtyre dy grupeve dhe sigurisht, kur pusht shteti gjen arsye për ta mbuluar atë dështimin e vet, thjesht vazhdon, po më shumë gjasa edhe pikovenon kur disa shqiptar po vran aty në ndërkohë po. Është shumë e rëndësishme, Furkan, është shumë e rëndësishme, ne e mirë kuptojmë edhe sensitivitetin e deklaratave, sidomos në këto momente ndoshta edhe për familjen e të ndjerit, të artistit, sepse është fakt. Është duhet ta themi që kjo është një ngjarje e rëndë edhe për të gjithë familjarët që normalisht janë ditë trishtimi, janë ditë zie. Po ndërkohë nga ana tjetër duhet kuptuar që e shohim shumë shpesh këtë. Pra artistët të cilët janë pjesë e shpërthimeve. Pra e shpërthimeve e bombave plase. Artistët të cilët ndalohen nga policia. Artistët të cilët i shohim me pasuri të çmendur. Tani, dhe artistë të cilët janë her pasere pranë këtyre personajëve të cilët janë në botën e krimit. Qëfar i lidh me ta? I lidh fama, apo i lidh diçka më shumë se fama? Apo janë mish lagje? Po shiko, këta dini se si funksionon, mendoj ju mas mirë i Shqipëria, dini se si funksionon kjo bota e krimit, se të ne ende sa ka filluar të zhvillohet, edhe ne nuk kemi dalje në det, nuk kemi port, kështu që kemi pak ma problem që të kryohen ato strukturat, po si duket kanë kryuar lidhje dhe atje në Shqipëria. Dini se me si lahan parate e krimit dhe se qëfar biznese kanë këta persona, kanë lokale, diskoteka, ndë një kompani që importon dhe këta
artisti, themi, ashtu, të dështuar, vetëm një rrugë e kanë për të rënësi të opinionit dhe për të tërheq vëmendje. Pra nda i shofme në shëshërit e këtyre personave. Jo, po ideja është këtu që bota e krimit, po ta mendosh edhe në logjikën e thjesht. Jo, bota e krimit dhe në logjikën e thjesht, është, në fund të ditës nuk i intereson të jetë në qendër të vëmendjes. Pse do t'i duhet një artist i cili ka gjithë kamerat dhe paparacët nga pas, pra ka gjithë vëmendjen mediatike, për çfarë duhet botës krimit një artist? Po këtu është këtë esenca e këtij debati që e hapi edhe vet profesori. Krimi organizuar, mafia është bërë atë që fuqishme edhe tek ju, edhe tek ne, po edhe në Kosovë, sa që nuk duhet që të ikë dhe të fshihet ma. Po këtë e dim, unë po bëj një pyetje tjetër. Kjo dihet që duhet largohen nga artistët. Pyetja ime është pse po shkojnë tek artistët? Për çfarë po shkojnë? Se këtë përgjigje s'po m'jepni. Ju pëlqen fama, e dini se... A, kriminele duan famë? Ju pëlqen e fama dhe... Edhe kërkojnë të... Besoj që kërkojnë të pastrojnë paratë. Po unë nuk jam ekspert i botës krimit, po është shumë e thjeshtë. Nëse kanë arritur me një moment ku nuk i friksohen as shtetit, as drejtësisë, pse të fshihen ata. Ose mund të një lloj urelipse. Mund tjetë. Okay. Sinqerisht, nuk besoj që ky rast i fundit i Amarit ka të bëj me artistët që lidhen me botën e krimit, mirë po nëse flisni në tërsi, mund... Ishte thjesht një rastësi e thej pak më përpara në rastin e këngëtarit, apo jo? Të paktën ajo çfarë ti përcoll dhe thej që ishte rastësisht, kishte ndodhur në vendin e gabuar, se thej edhe pak më përpara se njërës pafajshëm në fakt janë vrarë për gjatë këti kaosi që është krijuar nga dy bandet, apo jo, Furkan? Absolutisht, ka dhe viktimat që janë totalisht pafajshëm dhe nuk kanë asë një lidhje me këta dy grupe kriminale rivale. Gabimi i tyre ka qenë për shembull, ndoshta pse kanë publikuar një foto bashkë me ndonjën antar të ati grupit, ose që janë parë afër diku dhe kanë humbur jetën. Po, kjo është, pointa është se nuk është që jemi mësuar ne që të kemi kështu vrasje, edhe problemi më i madh është edhe frika që po shkaktohet tek shoqëria këtu në vend dhe si thashë se çfarë frike kanë. Duket kjo po ju konvenon institucioneve absolut, domethënë nuk jemi mësuar ne të shohim kështu vrasje. Frika kësaj shoqërie ka hyrë palc, që mos po frikë në çfarë, në aspektin që shtetin po e drejton krimi, apo që shteti, që krimi është më i fortë se sa vetë policia edhe rendi. Në çfarë aspekti? Frikë se po publikon të një foto të gabuar, ose po thot të një fjallë të gabuar dhe po e hanë plumbin, është shumë thjeshtë, për shkak se ata që po vrasin nuk po dënohen. Në kuptaj, dhe me thënë duhet me pas frikë që arpostohet edhe në rritë sociale, thua. Selmani, politikanë të cilët her pasere u kanë dalë foto me njerëz nga bota e krimit, ka se në Shqipëri për thënë vërtetën ka patur, edhe vazhdo në të ketë. U pikërisht edhe këtu bëhet fjalë edhe për krimin politik që duhet t'i kapi disa segmente që janë shumë të rëndësishme dhe shumë pak diskutohet në publik. Ju përmendet se Shkupi është rastit. Mund të doja e rastit për arsye se ata që nxisin krimin i kapin njerëzit e rastishëm, sepse nuk merret jeta e njeriut rastësisht. Nuk merret jeta e njeriut rastësisht në njëjtën lagje. Të dëshirni vetëm zonën shqiptare dhe të njëjtë lagje ka vrasë. Dhe pikërisht të rëtë dilemat me të cilën institucionet duhet të japim fjallën e tyre, dhe asë njëherë nuk përgjigje sakt që të mos krijohet frikë dhe panikë dhe pasiguri si shta dhe Furkan. Unë do të lidhja në aspekti politikë të përmetit ju. Shpesherë ne i pyesëm edhe politikën e përgjithshme. Valë, pse mjekët janë në politikë? Ja, të Maqedoni kemi 2 mjekë që u dheqin aktualisht me politikën, kandidat për presidentë të të merat, dhe pyetja linë, valë, pse duhet mjekët të jemi politikë? Dini si është përgjigjia? Sepse këto kanë ma shumë njerës, ma shumë vota. Dhe sot më nuk meret me kualitetin, me cilësin. Ai që ka votat, ka pushtetin dhe dikton edhe lirinë të tjerëve. Pra thjesht, çdo gjë është kriminalizuar. Qovë në aspektin fetar, në aspektin politik, në aspektin arsimor, në thjesht
Po Machiavelli thotë kështu, sa më shumë që ne flasim për krimin dhe kriminalitetin, aq më vështirë kemi për të gjithë zgjidhjen, miku im. Dhe këtu është problemi i Cincinnatit. Duhet çdo kush të reagojë ndaj krimit dhe kriminalitetit. Fatkeqësisht, këto janë vetëm grupe me të cilën përdorin publikun dhe persona që kanë ndikime në shoqëri dhe këto përdor edhe politika, edhe krimi, edhe feja. Ju mendoni që krimi ka kapur? Okej, okay, duke nga deklarata e mëparshme, ju mendoni që krimi ka kapur fen apo është feja që ka kapur krimin? Krimi i organizuar nacional dhe ndërkombëtar ka kap peng gjitha segmentet ku jetojnë shqiptarët. Ka kap fen, ka kap arsimin, ka kap politikën, ka kap shkencën dhe ki krim i organizuar që vin nga jashtë e jetësojnë vetë ne shqiptarën. Po pse shqiptarët? Pse jo shqiptarët? Pse shqiptarët dhe pse jo maqedonasit? Flas këtë rast për institucionin shqiptare, flas. E kuptoj, e kuptoj. Ju jeni çdo ditë keni vrarë. Jo, jo, veç fa. Në Kosovë, aktualisht, sidomos vrasjet e grup moshat e reja. Cili është problemi i armë? Nga vinë ato armë? Nga forma e armbaqjes pa leje? Pse shteti nuk bën një komplet, një aktivitet krijesor që eliminojë çdo armë që kanë banorët dhe qytetarët? Vallë, pse ditet? Pikërisht, lëndët narkotike. Ju dëshimni që lëndët narkotike çdo ditë i tretë i ri është i kërcënuar nga lëndët narkotike, shpërndarjet narkotike në përshkolla. Dhe ajo nuk reagon njëri, shihni dhënat statistikore. Gjithmonë në aspektin publik flitet të atëherë, vetëm për ta sqaruar, ju flisni për shqiptarët në të gjithë Ballkanin apo e keni fjalën për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut? Është Bielorusia, janë vendet koordinuara ndërkombëtare, sidomos Rusia që ndan shumë jetë, shumë para. Dhe kjo është një fortunë dhe shqiptarëve. E kuptoj. Shqiptarëve në gjithë rajonin. Dëgjoni, është krimi organizuar ndërkombëtar institucional që gjeje forma nga vetë individet që kish përdorin, sepse po të shihni ju sot, cilët janë më të pasur, pikërisht janë meni firmat, kompani, ata firma dhe kompani që kanë lidhje me krimin janë më të pasur. Ato pedagogë që janë lidhur me krimin ngasin makinat më të mira, shkoni, shihni ju, nuk është asnjë problem për ta marrë krimin. Shiko, jam dakord, po nuk mundesh dot ta marrësh këti makinën e mirë, hajde se jemi botën e krimit. Tani edhe këtë. Jo, veç pak. Një minutë, një minutë. Ju e pat. Ne jemi në minutën e fundit, në sekondat e fundit. Shumë thjesht, nuk ka krim pa gjurë, po institucionet e nxitin krimin dhe gjurë më t'i fshenjë. Jo problemi shqiptarë për mbarës. Qartë, mirë, ju falim derit. Falim derit shumë që jo kishim. Falim derit, Silmani. Falim derit, Furkan.